Nuk bëhet aq lehtë hallalli. Ju mendoni se është një fjalë që thuhet dhe gjithçka fshihet. Por jo, nuk është aq e thjeshtë. Ju bëni njerëzit të qajnë, i lëndoni, i shkatërroni dhe pastaj ktheheni e thoni: "Ma bëj hallall." Prit pak, a është kaq i lirë hallalli? Aq sa i ke bërë të tjerët të vuajnë, aq do të vuash. Aq sa i ke bërë të tjerët të qajnë, aq do qash. Do të korrësh vetëm atë që ke mbjellë. Nuk ka shpëtim nga kjo. Një fjalë e urtë turke thotë: "Ujku dimrin e ka kaluar, por nuk e ka harruar të ftohtin." Ashtu janë edhe shpirtrat që i dogje me veprat e tua. Ata nuk harrojnë netët pa gjumë që kaluan për shkakun tënd. Nuk harrojnë lotët që u derdhën, qetësinë që ua more, plagët që u dhe. Ju mendoni se Allahu nuk sheh, se Ai nuk dëgjon? Shpirtrat që kanë rënkuar për shkakun tënd, lotët që janë derdhur nga dhimbja, Allahu i ka parë të gjitha. Ai nuk është i pakujdesshëm, dhe në ditën që do të gjykohesh, asnjë "më bëj hallall" nuk do të të shpëtojë.